Nu mai am mult. Cu ce gândac? Iar în babus. Naiv, vreau mă gândac. Po shumë, shumë, nuk shumë të thriller i kam qef. Psikologik që mos të marrë vers se diri e fund se që anotë. Që anotë. Që anotë. Se këto romans dhien mo, do zhieni. Do të kanë të bashkohen prapë do që anë qilë. Ja. Dhien mo, kej thotë që ki mërzitet. Shu i gjonash. Po një rol që e ke këshu, e ke fiksim ose e ke shumë qef të bësh. Thashë, më du me bëhë këshu tek pull film. Survival. Edhe të merem vetëm unë me vetën, me natyrën, me objekte. Po do nxjerrësh nga vetja, se kam vështirë. Do nxjerrësh nga vetja, bëllë më kam rajtë. Parë momente me nxjerrë nga vetja, po gjëna të mira gjithmonë, ose vetë mirë. A e imaginone do të visë pupën si Tom Hanks, vetëm një shofë tani? Why not? Aso si imaginone do të vetën ashtu se së të qenë ai ujë kokosit. Se pojtë të atë filmë. Kjo është... E krymë këtë, da? E krymë këtë, të gjafin gjerim. E që përë sërinë? Hajde të gjerë të gjafin, si ishte është. Unë jam Elvis Pupa. Për të ndjekur më shumë video rreth Dancing with the Stars, klikoni në këtë link, dhe për të abonuar, klikoni në kanalin e Top Channel në YouTube.